Shumë loje më pasëllë në 5 sekonda me gjizënjusha glamurose me Roza Latin dhe Rovena Stefan. Yes. Dhe unë me pasëllë tisha. Yes! Të gjithë dupe se sa të skim që jemi që me dzidza me gjëra më vjen kesh. Pas jetë, si që bëjmë ne nuk e kona asë kush. Aha! Ok, le të futemi direkt në lojen tonë. Roza, tre komplimentat më të bukura që të kanë që ke marrë. Komplimenta më të bukura. O zon sa e ti e sheje, do 100 femra të bëjnë një si ty, edhe je shumë vetvendja. Okej. Sa shpejt. Kam 4 vjet që e bëj këtë slime master. Te po, ti si jemi bërë bardh në këtë gjunë, se ti ke 4 vjet tani po vetë lëndë. Le ta provojmë. Okej. Ta provoj. Fitoj më mirë. Me hile gjithmonë shkëpon. Rovena, tre komplimentat. Tre komplimentat më të nxehta që të kanë bërë. Je seksi, je shumë e mirë, je yll. Bravo! Roza, tre fjalë që të bezdisin kur i dëgjon. Aha, ha, ha. Do vish? Në ca ore? Nice. Rovena, tre gjëra. Ma përserisin ato haje. Vetëm tash, apo vonohesh edhe sa shumë? Rovena, tre gjëra që bën regullisht në dush. Zhvishem. Laj dhëmbët, kre flokët. Në dushë bërë të mata? Well done, respektor! Se s'kam shumë kohë, i bëjt gjitha bashkë. Roza, tre moderatorë me të cilët do bashkë prezentoje me qef. Oh, me Kledisin, që e kam këtu Kledisin. Adil Krasta, forever. Ledion Liqo. Nice. Rovena, tre këngëtarë shqiptarë që të pëlqejnë më pak. Ula, kula, kula. Repera. Ula, kula, kula, për zbita një skytoj. Roza, tre emra që të di vendosje koalave nëse integrohe në Afrikë. Koalat? Po. Nëse emra? Po. Emra. Tre emra. Gugu, kuku. Oke. E mësove ata kula, fula, mula. Rovena, tre kafë që të të mbaje në shtëpi. Qeni, macet kur, një tigër edhe një luan. Wow, oke, me leje. Një pytje kemi në nga sala, se macja, luani dhe tigër janë në familje në felinve, aty janë, po pëse macet jo dhe një tigër po? Se macja është e vetë mja kafsh për momendi që kemi në shpisë, e ka motra vërë. A, oke, me që e kemi do me thonë. Me që e kemi do t'a heqim. Oke. Roza, tre fruta që mund të përfshi në situata seksi. Of, lulesh të rydhja, bananja, rushi. Po që më shilejojt, apo kosi? Po që e të fruta? Gjënë fruta. Ajka, ajka. Oke, Rovena, tre vende ku ke pasur eksperiencat më të zjarta seksuale. Vënde? Vënde. Amerikë, Australi, Austri. Nice. Që shi motra atje? Motra nëtë. Internacionale. Roza, tre gjë... Internacionale. Tre gjëra që nuk do doje të kishin ndodhur. Që nuk do doja të më kishin ndodhur? Nuk duhet kisha marrë të punsoja në emisionin tim njerëz intrigant, e para. Po nuk i kam ose intrigantët nuk kam vëndë. Po kishon shpejt e mbaron kohën. Ska gjëse, neve vetë zotëve të shkopi, shtemi dhe i kishin në 5 sekundë qëtër. Nuk do doja që të më ishte përplasu shenimi vogër, që më përplasu pashon vitesh. Edhe nuk do doja të kisha thyrë këtë thojnë, që vëzore bëra, se s'kisha ko. Nga më e rëndësishme atë i gjërat më basic. Të përdiqme. Rovena, tre operacione plastiki që ke bërë? Këmbën, hundën, edhe... Këmbën. Së kam bëjë gjësë. Misa me një gjësit e ti, me një gjërë. A, oke, oke, oke. Edhe pasaj përfundova me një gjëtë mërtet. Oke, nice, qëndron. Roza, tre raste kërë i këthëm vetës, ti e shetë, Roza, mos folë të një. Po pëse të flasë? Qa shikime më ka bërë këtë vizit? Që të këmë e qërë? Digjem të kjo pytja. Oke, Rovena, tre shari që përdorë ose të vinë në mëndje, kur jenë ati ma? Ha! Fak, fak, fak. Roza, tre vënde ku të doje të jetoje. Ha! Bora, Bora, Kosa Bui, edhe... Mali Bura Furi. Nice. Rovena... Bore dhe plajzhik, pa tjetër. Nice.
Rovena, tre pjesët e trupit që të pëlqejnë më shumë tek vetja. Syt, gishtat e dorës, edhe beli. Mirë. Roza, tre vende. Ndryshe nga herët e tjera nga gjithë të tjerë që mund të kenë komentuar, ke thënë detaje për shumë, oke, syt mund të ka thënë dhe tjerë, po belin se kishtë thënë njeri. Belin, po se kanë të mirë shumë. Zakon ishte kam, i qikë. Po si qikë, jam së do zhur tani, po e kam. Po nuk ka probleme, e kam formën, e kam. Oke, Roza, tre vendet më të përshtatshme për pushime me të dashurin. Oh, privatisht, plazh, një plazh të humbur, dhe jashtë kufiri, dhe në pyll. Sa për në tytit e këto humbëtire, ti pse shkon kështu? Shtetë më falë, më falë. Po pëse jo? Why not? Rovena, tre komplimenti që fillojnë me kë. Ha, komplimente me kë. Krye vepër, kastravec. What? Kompliment. A di pse? Tanë qëfar kastravec i bukur që je. Për shumë, da? Nishëm shumë për meshkuj, si kompliment. Jo për femën, në këtë rast. Qëfar kastravec i bukur? Për shumë tjetë të vdicja? Kastravec i bukur. Se madhe. Okej. Të merë, të merë ishte, ishte të merë. Të merë, të merë! Tre datat më të bukura për ty. 13 qershor, që është ditë lindja ime. Nata vitit 3, 31 jetor, e që dhe sa po e kalua. Edhe 14 shkurti, o jetë. O jetë, o jetë! Ime në pyetin e fundit, Rovena. Tre politikanë shqiptarë që të duken shumë seksi. Nuk isho ata fare si gjëra seksi. Janë kotë. Ooooooh! Kjo ishte dhe loja 5 sekonda. Falimderit shumë, falimderit Kledis, se na u mërë, goja na u mërë. O, Zotë, kjo ishte një loj interesantë shumë. Rovena je, pa parë. Nasha me ty, dashur. Zemra ime.